Përshëndetje, unë jam Denmin Xhollzi. Prej 3 vitesh, jam në krye të Departamentit Ligjor dhe të Pajtueshmërisë së Porsche Albania. Ditët në Departamentin Ligjor dhe të Pajtueshmërisë së Porsche Albania janë mjaft dinamike, tentojnë të jenë të ndryshme nga njëra tjetra. Kjo është e diktuar nga kriteret dhe standardet e larta me të cilat ne duhet përballemi çdo ditë. Porsche Albania është pjesë nga grupe më të mëdha automobilistik, siç është Volkswagen Group dhe njëkohësisht pjesë e grupit Porsche Holding. Kështu punët e përditshme orientohen drejt përmbajtjes ndaj këtyre standardeve, të cilët për ne janë shumë të rëndësishme. Pajtueshmëria është një praktikë profesionale, një proces i brendshëm pune, që ka si qëllim kryesor përmbajtjen ndaj ligjeve, rregullave dhe politikave të brendshme. Për të arritur këto objektiva të rëndësishme, Porsche Albania ka krijuar një sistem për menaxhimin e pajtueshmërisë, i cili i integruar me sistemin e menaxhimit të rrezikut, dhe këtu flasim për rreziqet kryesore të cilat i kanosen kompanisë, si rreziku i pastrimit parave, rreziku i korrupsionit, rreziku nga palët e treta apo dhe të drejtat e njerëzit, të cilat janë të fushat kryesore të fokusit të programit të pajtueshmërisë të implementuar pranë Porsche Albania. Pajtueshmëria fillon gjithmonë me krijimin e kulturës etike në kompani. Më pas, identifikohen rreziqet të cilët maten e peshohen dhe për të përgjigjur atyre, krijohet organizata e përbërë nga burime njerëzore dhe materiale. Më pas, identifikohen dhe peshohen rreziqet dhe vijohet me formësimin e programit vjetor. Ky program përfshin aktivitete nga më të ndryshme, si krijimi i politikave të brendshme, rregulloreve, aktivitete trajnuese, monitoruese dhe inspektime nga më të ndryshmet. Elementi i fundit, por nga më të rëndësishmit, është monitorimi i vazhdueshëm, një komponent esencial i suksesit të sistemit tonë. Ky program është modeluar sipas standardeve më të mira ndërkombëtare dhe benefitet e tij ne i ndjejmë çdo ditë. Reputacioni i kompanisë nuk është një objektiv i drejtpërdrejtë, por mund të them se është një pasojë e përpjekjeve të përbashkëta të gjithë departamenteve, pra jo vetëm departamentit që unë përfaqësoj. Ato çfarë dallojnë Porsche Albania në këtë këndvështrim janë pikë së pari biznesi etik, trajtimi i punonjësve dhe zhvillimi i dijeve profesionale. Që tani, Porsche Albania përdor një numër aplikacionesh dhe softuerësh për menaxhimin e pajtueshmërisë. Në të ardhmen parashikohet që ky trend do të theksohet. Gjithashtu, një rol esencial do të luajnë të dhënat që ushqejnë këto sisteme për të mundësuar kështu një rrjedh virtuos përmirësimi. Po, këtu do përmendja politikat tona të privatësisë, të cilat janë bazuar tërësisht në GDPR, i cili është dhe standardi më rigoroz për mbrojtjen e privatësisë. Kjo u pasi një domosdoshmëri për t'u përgjigjur sfidave të kohës. Parashikohet se automjetet do jenë ndër procesuesit kryesor të dhënave personale. Prandaj u pasi shumë e rëndësishme për ne që të implementohet ky standard rigoroz.